Ministria e Ekonomi Financave vazhdon të mbajtë fshehtë të favorizoj prej 13 vitesh skandalin e taksa tarifave qëndrore lokale të papaguara e që nuk paguen në vazhdim nga koncensionari 25 vjeçar Bankers Petroleum, duke u përcjell nga një qeveri në tjetrën e nga një ministër tek tjetri me shënimin pamundësi teknike ligjore. Kjo pamundësi teknike ligjore është pazari që kanë bërë kryeministrat Nano, Berisha e Rama dhe ministrat e tyre me koncensionarin Bankers, i cili vazhdon të nxjerr naftën shqiptare e ta qojnë në rafinerit e huaja, duke lën pa lën të parë rafinerin e Ballë Shfirit, me gjithse ka detyrim kontrate ta furnizoj si pas kapacitetit e kërkesës, ndërsa te pricën mund ta importoj. Redaksia Pamfleti e ka trajtuar këtë skandal miliona dolar, taksa, humbje e evazion fiskal për shtetin, por Rama e konsideroj shpifje, ndërkoj që burimet nga Ministria e Ekonomi Financave na kanë bërë me dije se Bankers vazhdon të mos paguaj taksat lokale qëndrore. Jo se koncensionari offshore tashmë kinez është më i fortë se shteti shqiptar, por sepse drejtuesit qeveritar të qysh prej vitit 2004 e deri sot në muajin mars 2020, lejojnë heshturazi që Bankers të mos paguaj asnjë qendark taksa duke shkëmbyer ndere. Sipas të dhënave në regjistrin e detyrimeve taksa tarifa qëndrore e lokale, rezulton se biznesi sipërmarrje koncensionare numër 18 është koncensioni Bankers Petroleum Albania LTD, ish Sexon International Energy LTD Albania Branch në ishujt Cayman, i cili prej 13 vitesh nuk ka paguar 418 milion dollar detyrime për 20 taksat lokale qëndrore në qeverie në pushtetin lokal Patos Ruskovec Fier. Ja 20 taksat lokale e qëndrore që nuk paguan Bankers. Taksën e akcizës, taksën e qarkullimit, të karbonit, të rentës minerare, të VSH, të lejes mjedisore, të pastrim gjelbërimit, të hapjes së puseve të ujit, taksën e evadim groposjes së mbetjeve teknologjike, taksën 2% nga të ardhurat, fondi garantuar për trajtimin e punonjësve, të depozitimit prodhimit bruto në mjedis, taksën vendore të shfrytëzimit të territorit, taksën kombëtare e vendore të dëmtimit të tokës, taksën rajonale të mbrojtjes së shëndetit publik, taksën e lejes dhe përdorimit të lëndëve shpërthyese, të përdorimit të rrugëve rurale e nacionale, ndaj pushtetit lokal me 2% të ardhurave vjetore si administratori i territorit, të rehabilitimit mjedisit nga gazrat, taksën e rehabilitimit fizik ekologjik të mjedisit të përdorur dhe taksën sigurimi mjedisit të rrugëve lokale kombëtare për transport materialesh ndotëse. Privilegj tjetër antiligjor që kryeministrat e 16 viteve të fundit i kanë bërë është mos raportimi në parlament e qeveri nga Bankers dhe ministrat e energji ekonomisë. Si pas ligjit nr. 9663, datë 18.12.2006 për koncensionet, çdo vit, Ministri i Përkatës ka detyrimin të raportojë në seancë parlamentare mbi ecurinë e koncensionit të naftës, si sektor strategjik i ekonomisë. Mirë po prej afro 16 vitesh aktivitet Bankers, asnjë ministër nuk ka raportuar në parlament, sepse nuk kanë dashur e nuk duan kryeministrat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.